Zonja dhe zotërinj, mirëmbrëma. Qeveria miratoi 2 ditë më parë projektligjin e shumë debatuar për arsimin e lartë në Shqipëri. Puna për hartimin e këtij projektligji ka nisur rreth 1 vit e gjysmë më parë dhe është shoqëruar vazhdimisht me polemika dhe debatet e shumta. Një punë voluminoze që është kryer nga një komision i posaçëm i ngarkuar nga qeveria në përbërje të cilit kanë qenë profesor akademik nga universitetet publike dhe ato private. Një komision i drejtuar nga Arjan Gjonçaj, një pedagog shqiptar i Shkollës Ekonomike të Londrës. Sot pra projektligji është gati për shqyrtim në parlament dhe përpara se të bëhet ligj, përpara se të miratohet, përfundimisht do duhet të kalojë ende në një proces diskutimesh në komisionet parlamentare dhe ende me grupet e interesit. Kështu pra, ky proces i gjatë i qeverisë së majt, ky projekt për arsimin e lartë, ka kaluar në një itinerar konsultimesh të gjëra, por më në fund nuk ka arritur dot që të marrë konsensusin e të gjitha palëve, të gjitha aktorëve të përfshirë në sistemin e arsimit të lartë. Veç se për një gjë ndoshta nuk ka pasur asnjë kundërshti, për faktin që arsimi i lartë duhet reformuar, sepse siç pranohet gjërësisht, ai po lëngon për disa vitesh dhe ndoshta po shkon drejt një degradimi të pafalshëm. Fakti që mira familje shqiptare parapëlqejnë të dërgojnë fëmijët për studime jashtë shtetit dhe jo në universitetet e vendit është një fakt që flet shumë. Por për çfarë është diskutuar dhe debatuar në këtë 1 vit e gjysmë për këtë projektligj të arsimit të lartë? Fillimisht për skemën e financimit të universiteteve. Do të dëgjojmë nga të ftuarit si dhe pse. Për autonominë e universiteteve shqiptare. Një koncept i gjithë pranuar nga të gjitha palët, por me kritika nga njëra palë, nga një pjesë e profesoratit të universiteteve. Gjithashtu për çështjen e qeverisjes së brendshme të universiteteve. Është rënë dakord parimisht që të ndahet pjesa administrative nga pjesa akademike, por kritikët kanë dyshime se qeveria duke kontrolluar ndoshta financat e universiteteve mund të kontrollojë politikisht edhe vetë universitetet. Pra, projektligji i qeverisë për arsimin e lartë, për këtë do të diskutojmë sonte në Kapital. Të ftuar në studio, Arbi Mazniku, zëvendës ministri i arsimit, i ngarkuar i posaçëm me këtë proces. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, është kënaqësi ishte. Anita Paparisto, profesore në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, pjesëtare, antare e komisionit të punës përgatitore të projektligjit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Andi Pinari, pedagog në Fakultetin Histori Filologji, kritik i projektligjit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dhe pedagog Mark Marku, një ndër kritikët e këtij procesi, gjithashtu mjaft i përfshirë në këtë diskutim. Mirëmbrëma. Në vazhdim të hyrjes së bëra, le të ndjekim edhe një sket të shkurtër të përgatitur nga Genti Azizi. Qeveria kaloi projektligjin e shumë debatuar të arsimit të lartë. Konsultimi i tij u shoqërua me debate të ashpra. Për drejtuesit e stafeve akademike të universiteteve publike, drafti cënon autonominë dhe i orienton parat tek privatët. Jo, ky ligj nuk çon para publike drejt institucioneve private. Përkundrazi, nxit rritjen e financimit publik e privat drejt arsimit publik, ashtu si dhe nxit shtimin e ofruesve të shërbimit publik në arsimin e lartë. Ministria e Arsimit thotë se kjo është reforma më e papolitizuar e 20 vjetëve të fundit në Shqipëri, që sipas saj do të shërbejë prindërve dhe fëmijëve të tyre. Por ajo nuk gjen mbështetjen e studentëve, të cilët pretendojnë se do të preken direkt në tarifat e studimit. Kërkojmë që të mos rriten më tarifat në mënyrë të njëpasnjëshme vit pas viti, por kërkojmë uljen e tarifave në mënyrë progresive, pra duke kaluar drejt zeros. Kërkojmë që të rritet pjesëmarrja studentore në vendimarrjen e politikat vendimarrëse në universitet dhe të rriten investimet për universitetet publike, jo të bëhet një ndarje e padrejtë midis publikes edhe private. Zërave kritik për draftin ju është bashkuar edhe opozita, e cila qysh në fillim u pozicionua kundër tij. Ajo e sheh si një projekt që u shërben vetëm interesave klienteliste dhe jo rritjes së cilësisë. Do tentojmë amendime pasi ligji në themelet e tij godet autonominë universitare, lirinë akademike dhe bie ndesh me parimet themelore të kushtetues. Thelbi i ligjit të ri është ndryshimi në skemën e financimit. Ai fut konceptin e financimit në bazë të performancës. Kjo skem krijon mundësi për bursa për studentët me rezultate ekselence apo studentët që zgjedhin deg me prioritet kombëtar. Pavarësisht kundërshtive të forta, drafti tani ka pak gjasa të psojë ndryshime. Ministria e Arsimit paralajmëron se ky është vetëm fillimi i një reforme rrënjësore në sistemin arsimor shqiptar. Jemi në studion e Kapitalit. Zoti Mazniku,
ku qëndron përfundimisht ose si është koncepti i shpërndarjes së buxhetit të shtetit për atë pjesë që i takon arsimit të lartë. Nuk po përmend këtu një ide që ka pas në fillim që buxheti i shtetit do të shpërndaj, nuk e di, në kuota studentëve dhe ata vetë do të caktonin se si do t'i shpenzonin këto para. Ka qenë një koncept dikur. Sot ku jemi me draftin, me projektin e fundit? Besoj se për çështjen e shqetësimit të mënyrës shpërndarjeve të parave, kam përshtypjen dhe në insertin para pak sekondash ishte shumë e qartë fjala e ministres, por unë dua përpara se të shpjegoj me pak detaje edhe për qytetarët që na ndjekin konceptin e skemës financimit, dua ta vendos gjën në një perspektivë të qartë, që kjo nuk është një reformë, kjo është një reformë e cila në thelb synon përmirësimin e cilësisë ofruar nga universitetet shqiptare. Për ta kthyer në mundin e studentëve në dije të mirëfillta dhe për të siguruar që dhe prindrit që shkojnë fëmijët dhe investojnë kohë, energji dhe para nga tyre të fëmijët e tyre për t'i kthyer në studentë dhe për ditur që këto do të marrin dije, të jenë të sigurt që kjo realisht do të ndodhë. Të gjithë gjërat e tjera, universitetin vetvete, ministria, ligji, autonomia, skema e financimit, të gjitha të tjerat janë subjekt i këtij qëllimi, i përmirësimit të cilësisë së përfitimit dijeve nga studentët. Dhe duke vënë këtë gjë në këtë kuadër, kam përshtypjen që në mënyrë të vazhdueshme na ndihmon që të sigurohemi që kur e bëjmë diskutim për cilin prej gjërave, t'ja referojmë në mënyrë të vazhdueshme të kësaj logjike. Dhe kjo ka qenë fryma me cilin kemi punuar. A e përmirëson skema e financimit jetën e studentëve dhe për mënyrën se ata përfitojnë dijet, mënyra e qeverisjes, a e përmirëson jetën e studentit, mënyra se si studentët dhe si se pedagogët lëvizin karrierën e tyre, a e përmirëson dijen që jepet studentëve, mënyra, pra e gjithë logjika për secilin prej dilemave ka qenë e parë në këtë prizëm. Dhe skema e financimit thelb, për të kaluar në thelbin e pyetjes tuaj, është parë pikërisht në këtë logjik. Deri tani, gjatë këtyre viteve të fundit, dhe unë besoj gjatë më shumë se sa 20 vjet, qeveria ka financuar inputet e sistemit të arsimit lartë. Pra është financuar, nëse sistemi i arsimit lartë do të ishte një mekanizëm, ne kemi financuar hyrjen në sistem. E kemi financuar sistemin nga ana e numrit pedagogëve që ka, nga ana e numrit studentëve që futeshin, dhe kryesisht e kemi financuar, e kemi nënfinancuar dhe e kemi financuar pa incentiva për që ai të zhvillohet dhe të përmirësohet. Projekti çfarë ndryshon atë? Projekti ndryshon më rrënjësore skemën e financimit duke e kthyer këtë në të kundërt. Ne tani kemi një skemë financimi e cila bazohet tek treguesit e performancës, që thotë çdo institucion i arsimit lart për pjesën kyçe të financimit që është granti i përgjithshëm, pra ato sasi parash që qeveria jep çdo institucion i arsimit lart publik në formën e një granti, nuk do të jenë më të bazuar në input, por do të varen nga një formulë me tregues performance, ku kanë të bëjnë padyshim numri studentëve, po dhe cilësia e studentëve që marrin, cilësia dhe volumi i produktit kërkimor që institucionet e arsimit lartë prodhojnë, me kalimin e viteve teksa ne do fillojmë të mbledhim të dhënat e gjurmëshmërisë të punësimit të studentëve, pra sa studentët nuk do të jenë të garantuara, por do të jepen me kusht, me kritere. Do të jepen me kritere në mënyrë të vazhdueshme. Si? Formula do të jetë e njëjtë, kriteret do të jenë të njëjta, matja e kritereve do të ndryshojë çdo vit. Kemi dy institucione, njëra është Agjencia e Sigurimit të Cilësisë së Arsimit të Lartë, që është zhvillimi i mëtejshëm i asaj që tani është Agjencia e Akreditimit, e cila përveç detyrës së akreditimit merr detyra të tjera të sigurimit të cilësisë në arsimin e lartë, ndër të tjera dhe të vlerësimit të treguesve të cilësisë. Praktikë kjo e bërë me njohur në barë europiane, pra nuk është një praktikë e cila është menduar këtu. Ndërkohë që kemi një... Mund të japim një shembull konkret për ta kuptuar publiku i gjerë. Çfarë do ndodh me një universitet, qoftë ky publik apo privat, që nga këto agjenci ose nga këto agjenci... Pra, institucionet e arsimit lartë privat nuk marrin para nga institucionet publike. Pra, e ndajmë këtë çështje dhe ministria tha fjalë, nuk shkojnë para publike në institucionet e arsimit lartë jo publik. Është e zgjidhur, kjo është e qartë kjo, Marku, ky shqetësim i madh i grupit kritik të projekt ligjit. Ka qenë që po shkojnë para drejt privatit. Është e zgjidhur sipas jush? Privatët marrin sepse te grandet e punës shkencore, financimit të punës shkencore, praktikisht në projekt ligj parashikohet që të marrin edhe universitetet jo publike të pavarura që burojnë për këtij projekt ligji dhe edhe institucionet e tjera private. Në thelb kjo nuk është, unë nuk e gjykoj si negative, në kuptimin që
universitetet, qoftë private, qoftë publike, të konkurrojnë për projekte shkencore jashtë në kuptimin jashtë fondeve të Grandi Mësimdhënies. Ka 2-3 probleme për mua që janë bazike në skemën e financimit. E para, sistemi i edukimit nuk ka kritere të tilla të matshme që ti të vendosish të kesh mundësi që po themi të masësh se cila është cilësia e diplomave që prodhon. Pse? Se që të rregullosh ta bësh diplomë për këtë, unë mendoj që e para kjo nuk është reformë. Unë nuk shqetësohem pse bëhet reformë, sepse unë mendoj që më shumë se kushdo në pedagog, paktën që njohim edhe sistemin këtu edhe sistemin edukimit ndërkombëtar, dim që reforma është e domosdoshme, ne dim që ka një problematik shumë të madhe në universitete dhe mendojmë që duhet të bëhet një reformë, por unë mendoj që reforma duhet të ishte shumë më strukturuar dhe shumë më thellë. Problemi është që në gjykimin tim nuk bën reformë, zgjidh 2 probleme. Unë mendoj që shqetësimi i gjithë këtij projekti është pak a shumë një shqetësim jo që nuk lidhet me cilësinë, po me prishjen e cilësisë. E para, me kontrolli i sistemi i universiteteve qoftë nëpërmjet procedurave të tipit borde, ku diun agjensive e tjerë. Kontroll nga ana e qeverisë? Kontroll nga ana e qeverisë është se problemi në fakt nuk është tek bordi më tashmë. Për mua problemi kryesor është roli i agjensive që do kenë në raport me universitetet. Agjensitë në një farë mënyrë u mbivendosen në universiteteve dhe formalisht u lihet liria akademike universiteteve, por praktikisht do ta shikojmë kur fillojë të funksionojë të vjen zbatim projektit që agjensitë do jenë si pak a shumë si një lloj komiteti partie për universitetet në thelb. Sepse nuk janë të pavarura, nuk ka kurfar pavarësi në këto institucione, gjitha emërohen ose nga ministri ose nga kryeministri, madje edhe bordi i akreditimit, që normalisht duhet të ishte një agjenci e pavarur. Ne dim që Anglia, që u pëlqen shumë ta përmendin si model, që s'ka lidhje fare me modelin anglez, nuk ka kurfar agjencie shtetërore të akreditimit. Franca nuk ka agjenci shtetërore të akreditimit, sepse nuk mund të jetë agjenci shtetërore të akreditimit. Në momentin që ti që je përgjegjës për sistemin, bën vetë edhe sistemin dhe vlerësimin e sistemit, do thotë që s'ka kurfar pavarësie. Kështu që në këtë kuptim, unë them që pra problemi i financimit e para, produktet e sistemit të edukimit nuk janë si tullat, si domatet, si specat, si sa shet, sa blen, është një koncept shumë merkantilist në raport me produktet e sistemit të edukimit dhe një sistem shumë etatist në raport me drejtimin dhe menaxhimin e sistemit. Pra, ka një lloj perversiteti, po ta shikosh nga pikpamja konceptuale, se unë ligjin e shikoj nga pikpamja konceptuale, pastaj nën për nën, po ti hym, çdo nën mund të jetë i diskutuar. Në këtë kuptim, pra, e para, problemi është sepse aty në ligj ka disa fraza, sepse ligji nuk është shumë i dukshëm. Pra, është një ligj jashtëzakonisht i pasinqert në kuptimin në mënyrën se si trajton. Tek një nen mund gjesh 2-3 pika, mund thush që është shumë i mirë, 70%, por gjen 2-3 element të cilët në momentin që do aplikohen do çojnë në pasoja shumë të rënda për sistemin. Për shembull, për fakultetin e zonjës, fakultetin e shkencave të natyrës, mund mbyllet fare. Universitetet e rrethve, sipas këtij sistemi, mund të mbyllen fare. Sepse do marrin student, meqense janë të vështira siç ka ndodhur, do marrin student me notë mesetare më të ulët, pra një nga kriteret absolutisht, një nga kriteret, pra cilësia e pranimit do jetë shumë e ulët, aksesin treg do jetë shumë i ulët dhe automatikisht sipas disa politikave, sepse aty thuhet që shteti orienton fondet sipas disa politikave prioritare. Pra, nga një anë thuhet që ja lëm tregun, nga ana tjetër vendos treg të kontrolluar. Le të zhvillojmë dialog, Mark, që të ndjekin. Treg të planifikuar dhe treg kontrolluar ke vetëm në sistemet totalitare, në sistemet kapitaliste, tregu rregullon veten. Profesorësh Anila Paparisto, nuk mbarova. Tek financimi i kërkimit shkencor.
Kërkimi shkencor thua që dhe unë parimisht e pranoj atë parimin e konkurencës. Pra ne konkurojmë me universitetet privata, me çfarë do lloj subjekti që bën punë shkencore, të konkurojmë për fondet e shtetit. Vetëm ta marrë këtë. Para se shumë pjesa konkurimit. A është shumë më mirë që të vlerësojmë gjërat e mira përveç gjërat e tjera? A është shumë mirë fakti që tani kërkimi shkencor, fakti që kërkimi shkencor mirë herë dhe publikisht kam vlerësuar gjërat e mira. Fakti që kërkimi shkencor sot është çështje e veçantë ligj. Ndërkohë që de facto sot, në realitet, në institucionet similar as nuk financohen, ose kur ndodh nga vullneti i profesorëve të mirë, por në thelb mirëfillt nga pikëvështrimi i mjeteve për kërkim shkencor, sot ka pothuajse boshllëk total. Pra, ecim një hap përpara në dy momente. Unë nuk diskutoj qëllimin sepse momenti i parë është e vendosim si një çështje kyçe kërkimi shkencor, e bëjmë tregues të matshëm dhe të vlerësueshëm, vejmë një linjë posaçme buxhetore për kërkimin shkencor arsimlar dhe pastaj themi për këtë nuk e rregullon çështjen e kërkimit shkencor. Jo, po e çon shumë përpara nuk e vendos nga situata e absencës totale, shkon një situatë ku kemi fond, kemi indikator të matshëm, e kemi pjesë thelbësore të punës së institucionit dhe për më shumë themi e vlerësojmë si çështje posaçme. Parimisht po. Jo, kemi kërkesa posaçme për kërkimin. Kemi zgjidhje në listëve një ligj jep zgjidhje që ta bësh kërkimin shkencor. Që po themi diçka pjesë thelbësore të sistemit universitar, çfarë do thotë? E para të konceptosh punën e pedagogut jo vetëm si punë mësimdhënësi, siç jemi ne sot. Eksaktësisht është dhe ju eksaktësisht të nuk bëni. Bëjmë pikërisht këtë gjë. Ta dëgjojmë dhe profesorë Shanilën. Unë që të marrë pjesë sot në një konferencë shkencore, por në këto 2 vjet kam marrë pjesë në 15 konferenca shkencore ndërkombëtare. Po. Të gjithë shpenzimet financiare të pjesëmarrjes time në këto konferenca shkencore kanë qenë personale ose me bursa të institucioneve të huaja. Dhe pikërisht mundësinë në ligjit që departamenti të ketë fondin e posaçëm për kërkimin shkencor, ndërmjet këtij fondi. Nga kush do ta fitojë? Se ju i kufizoni fondet. E para do ta ne nuk i kufizojmë fondet, përkundrazi fondet potencialisht po qëllimi unë po them është i mirë, po praktikisht ju është fondin do ta ketë departamenti dhe kjo është pjesa e re që ndodh. Po nga do marrë fondin? Nga granti i përgjithshëm dhe nga grantet e posaçme të kërkimit shkencor. Dhe do ketë mundësi departamenti, nëse departamenti gjykon të arsyeshme që ju të shkoni në konferencë, sot me këtë ligj departamenti ka mundësinë t'ju pagoj biletën dhe t'ju çojë në konferencë nëse kjo është e dobishme punë e departamentit. Dhe ligji realizon pikërisht këtë punë, pikërisht pengesën që ju keni patur gjithë kësaj kohe për të pas mundësi, sepse zbret menaxhimi financiar në nivelin e departamentit dhe ato para që departamenti ka i jep mundësinë të bëjë planifikimin e vet. Okej, departamenti kur nuk ka fonde, e para asgjë nuk ngjelet tek departamenti sepse buxhetin e bën bordi. Shikoni gjithë strukturën. Buxhetin e bën departamenti s'ka kurfar mundësi as departamenti as fakulteti. Madje as senati i fakultetit nuk ka akses në. Është e pavërtetë, profesor. Është e pavërtetë. Buxhetin e aprovon bordi bazuar në planet e krijuar nga departamenti. Është i produkt. Të marrim fjalën. Zonjë, çfarë aksesi ka departamenti në hartimin e buxhetit? Atëherë, departamenti është ai që planifikon të gjithë zhvillimin strategjik. Departamenti planifikon zhvillimin strategjik të tij. Parashikon dhe vendos prioritetet e vetë zhvillimit e këtij zhvillimi dhe këtë plan të tij, plan buxheti bëhet në nivel të departamentit dhe pastaj kalon të gjitha instansat, ashtu si e miraton Senati dhe Këshilli i Administrimit së bashku. Së bashku, Bordi i Administrimit dhe Senati së bashku e japin miratimin e tyre. Por është departamenti që planifikon 1 dhe 2, që është shumë e rëndësishme për të kuptuar që departamentet po është ndryshimi pozitiv. Është sepse buxheti sot nuk i shkon departamentit, po i shkon fakultetit, i shkon universitetit dhe më pas fakultetit. Ndërsa nesër buxheti do shkojë drejt për së drejti në departament. Dhe është shumë e rëndësishme për të kuptuar që ndarja e buxhetit do jetë në bazë të performancës dhe duket sikur është kjo një fjalë moderne e performancës. Çfarë është performanca? Vlerat që ne si anëtarë të departamenteve ofrojmë me punën që bëjmë. Vlera jon, jo vetëm si mësimdhënës, por edhe si kërkues shkencor,
domate, deri më sot asnjëri s'ka ardhur për të parë se cilat janë vlerat e artikujve dhe si renditemi ne, jo vetëm brenda Shqipërisë, por edhe jashtë saj. Dhe me që ju thatë që Fakulteti i Shkencave të Natyrës ka shanse të mbyllet, do thosha që absolutisht jo, se po të shikoni rankimin, jemi të parët në të gjithë Shqipërinë, jemi të parët në të gjithë Shqipërinë me produktin shkencor që kemi dhe për këtë do të marrim, mendoj, dhe financimin më të mirë nga ajo pjesë e financimit që ofrohet universiteteve. Unë i kam lexuar ato të Këshillit të Fakultetit tuaj. Po, urdhroni. Oponenca që Këshilli i Fakultetit tuaj ka bërë draftit projekt ligjit të parë. I ka bërë draftit të parë dhe i cili ka 1% ndryshim nga ky, ka qenë totalisht kundër. Si ka mundësi që ju që ngeni aq kënaqur? Kur Këshilli i Fakultetit tuaj e ka hedhur poshtë totalisht të draftit. Ky draft ka pasur të gjithë dhe Senati ku ju bëni pjesë ka hedhur poshtë totalisht të draftit. Atëherë edhe një herë, drafti ka pasqyruar. Drafti ka pasqyruar. Ju keni më shumë aftësi për ta kuptuar se gjithë Këshilli i Fakultetit tuaj dhe gjithë pedagogët. Jo, nuk mendoj se kjo ka lidhje me mua. Nuk keni më shumë aftësi për ta gjykuar se sa. Po pra na kështu atëherë ka një draft. Është rëndësishme që mos shkoni në nivelin e personelit e një qëndrimit të gjithë universitetit. Padyshim dhe kjo është e rëndësishme sepse ne morëm përsipër të gjithë qëndrimet dhe i pasqyruam. Dhe çdo individ ka gjeni ekspertizën për të universitetin. Shkoni ke logjika e tentativës për menduar që e dini juve të gjithë. Mendoj që është shumë e rëndësishme. Unë di vetëm aq sa di për vete, po mendoj që mbeteni aty mos gjikoni çfarë të tjerë. Unë i referohem një mendimi të strukturuar të gjithë universitetit të Tiranës. Mendimi ishte i strukturuar dhe ky mendim kanë hedhur poshtë, të gjitha departamentet pa përjashtime kanë hedhur poshtë, vetë Senati e ka hedhur poshtë dhe mendoj që kjo është një proces. Më fal, vetëm ishte një proces, ishte një proces shumë interesant. Produkti vjen si rezultati i një procesi. Procesin e kemi duar trokit. Profesor, ju lutem, produkti vjen si rezultati i një procesi dhe në momentin që ky proces i kaloi të gjitha hallkat, mori mendimet e të gjithë njerëzve që janë aktor dhe pyeti për të gjithë mendimet. Sepse të gjithë mendimet që janë marrë, ju lutem, mund të më thoni një nen ku nuk është marrë përsipër, mund ta hapni dhe më tregoni një vend ku nuk është marrë përsipër mendimi. Antarët e komisionit në mbledhjen e Senatit kur është diskutuar ky, kanë thënë që ne nuk na kanë pyetur për draftin. Antarët e komisionit. Të lutem mos u merrni as me thashë theme se nuk ju shkon. Jo, kanë thënë. Po kjo është thashë them. Po si thashë them. Antarët e komisionit kur është diskutuar drafti në Senat. Po në Senat. Jam unë antar e Senatit. Ju lutem, nuk më ka pyetur asnjëri dhe nuk kam dhënë përgjigje të tillë. Antarët e Senatit. Unë jam antar e Senatit dhe e komisionit. Po janë protokolle zhvillimit mbledhjes së Senatit. Po, atëherë mund t'i marrni protokollet. As jam përgjigjur as kam dhënë përgjigje. Jam unë antar e Senatit. Jam unë antar e Senatit, as më ka pyetur njëri dhe as kam dhënë një përgjigje të tillë. Mund t'i merrni protokollet me shumë kënaqësi dhe ju lutem, mund ta hapni ligjin të më thoni, cili është mendimi i Senatit i cili nuk është marrë parasysh. Tani, të gjithë. Në një vend, ju lutem. Tani pjesa me gjithë. Edhe për shkak të shpërndarjes së kohës, sepse Andi ende nuk ka fol. Andi do të kërkoj ndjesë vetëm një sekond. U ngret një çështje specifike për çka të bëjmë me departamentin. Dhe disa gjëra të reja që ligji ka dhe unë i lexoj me pika. Departamenti propozon programet e studimit si dhe numrin e studentëve për çdo program. Pra departamenti në thelb është tani më që është gjë e re, propozon numrin e studentëve që është i gatshëm të pres. E provojmë edhe tash, e propozojmë edhe tash ne. Kjo është e re. Dhe ju ka pyet dikush? Po. Ju ka pyet realisht? Po. Po më falni se ju keni marrë çdo vit në 8 vitet e fundit keni marrë me zor 3 fishën e studentëve për cilët keni pas kapacitet. Dhe që kemi kërkuar. Dhe që kemi kërkuar. Kjo është e vërtetë. S'është e vërtetë. Ne kemi propozuar vazhdimisht 80, na kanë ardhur 90. Të vazhdoj, departamenti propozon kriteret e pranimit studentëve, pra dhe kriteret për cilat duhet pranohen studentët, departamenti përzgjedh studentët fitus, pra vetë departamenti përzgjedh studentët fitus, departamenti mund të ofrojë shërbime për të tretët, po lexoj vetëm krete. Departamenti menaxhon fondet bazë të kërkimit shkencor, si dhe fondet tjera që gjenerohen nga burimet ligjshme publike, kombëtare dhe ndërkombëtare. Pra, në thelb i çohet buxheti, po jo të buxheti, vendimarrje thelbësore me numrin e studentëve, mbi stafin akademik të departamentit do ketë. Dhe mbi gradat, vetë departamentit që është në nivelin e decentralizimit dhe e çuarjes së autonomisë ke departamenti, ky është hapi më i madh i bërë në 20 vitet e fundit. Andi Pinari. Ke pika që kemi pasur fakultete dhe dekan që thoshin që keni çuar çdo gjë ke departamenti, tani ne s'kemi ç'bëjmë më. Një zë kritik në tryezësh Andi Pinari. Gjithë procesin, meqense është përmend shumë shpesh procesi, duhet të ndjekim edhe çik historikun e procesit. Procesi ka filluar me krijimin e një komisioni.
për cilin mund këtë pas zëra pro, zëra kundra dhe kjo nuk diskutohet, i cili ka nxjerrë 2 raporte, një raport të parë, një raport të dytë, dhe pastaj ky është projektligji i tretë që ne na vjen në dorë nga ministria dhe kuptohet duke komunikuar vazhdimisht paktën deri tek i katërti. I fundit pastaj nuk është diskutuar më, janë marrë vetëm drejtuesit dhe ata janë pyetur. Megjithatë, kjo është pjesë tjetër, meqense u përmend procese dhe po të doni edhe për procesin, unë personalisht kam një sër elementësh tek cilët e kam gjetur veten të ofenduar, sepse në momentin që në universitetin publik pas ka disa probleme, edhe ka, patjetër, që ka dhe do ketë gjithmonë rregullisht, këtu është hedhur, le themi, për mua balt mbi të gjithë stafin akademik, mbi gjithë shka që është bërë atje, pa marrë parasysh se sot për shembull stafet akademike, po të doni, janë stafe që kanë në përbërjen e tyre anëtarë të vjetër dhe të rinj të departamentit, cilët duke kombinuar eksperiencën me energjinë, kanë pasur rezultate, pavarësisht se ne nuk kemi pasur mundësinë, se nuk kemi një zyrë promocioni që do bëj fletushka e flajera dhe do shpërndaj dhe do bëj konferenca shtypi, ku do shpërndaj aktivitetet tona. Dhe kjo është, të jemi realist, këtë gjë ne nuk mund ta pranojmë dot. Pastaj që të kthehemi te financimi, që se financimi është problemi i parë për cilin po diskutonim fillimisht. Po ti shikoni të gjitha të 2 projektet e mëparshme, ky është i treti projekt, po themi projekt ligj, 2 projektet e mëparshme kanë pas të përfshirë në nenet të veçanta, një pikë të një nenit caktuar, ku thuhej se studentët do kenë mundësi që të zgjedhin edhe të shkojnë, meqense ata mund të vendosin, të zgjedhin një universitet tjetër përveç publiku dhe fondet këtu pastaj nga publiku të shërbesë. Derisa është kaluar, a mund të diskutojmë rezultatin final? Nuk ka qenë shkruar asnjëherë kjo gjë. Në asnjë nga dokumentet, as studentët ekselent nuk mund ta bëjnë dot këtë, studentët ekselent mund të vizin. Po vetëm studentët ekselent. A mund të flasim për projektin e fundit? Patjetër do flasim për projektin e fundit. Jo, keni shumë të drejtë, po meqense flasim për atë që është tashmë në tryezë. Keni të drejtë. Në qoftë se një student ekselent, vetëm një fjalë, në qoftë se një student ekselent e merr financimin e tij dhe e çon në një universitet privat, kjo do të thotë që ky studenti që mendoj që ka vlera e vlerëson këtë universitetin privat, dhe atëherë do t'i heqë dhe unë dhe ti kapelen këti universitetit privat që pas ka marrë të drejtën për të thithur ekselencën. Nuk po them të ndalohet të proces. Mendoj që kjo është diçka e mirë, jo e keqe. Unë e përshkrova procesin për të treguar që kemi ardhur këtu edhe fal presionit që kanë bërë grupet e interesit. Tani që të kthehemi te financimi. Kjo është pozitive. Presioni është pozitiv, natyrisht. Po, presioni në vetvete. Është e vërtetë që këtu është hequr termi privat. Po të shikoni në ligj ka 3 koncepte kryesore mbi institucionet e arshme të arsimit. Ka institucion të lartë publik, institucion publik të pavarur dhe institucion privat. Këto janë 3 konceptet që krijon ligji. Institucioni publik i bie do jenë universitetet shtetërore. Pyetja ime e madhe është kjo: çfarë është ky institucioni publik i pavarur? Çfarë statusi ka ai? Kush na garanton ne? Meqense këtu në ligj nuk thuhet asgjë për të thuan ka specifikime vetëm për mënyrën e organizimit. Mënyrën e organizimit dhe si arrihet. Edhe si arrihet, dakord. Kush na garanton ne që ky institucion publik jo i varur i pavarur, më falni, publik i pavarur nuk do të ketë akses nesër në fonde? Absolutisht do ketë akses në fonde. Ne këtë deshëm të vërtetonit. Do ketë akses në fonde, është shkruar e zezë mbi të barë. Është shkruar që do ketë akses në fondet publike. Do me thënë që një universitet privat sot ja që do ndodhë. Më të mbaroj dhe në fund. Sa mirë që e pranuat këtë. Ideja është po shumë mirë. Nuk është shkruar aq qartë. Është qartë. Ideja është se keni lexuar qartë, po është shkruar shumë qartë. Nuk e kemi kuptuar mirë, po tash po zbërthehet plotësisht skema. Ideja është kjo që një universitet nesër privat ka shumë mundësi që pas kërkesave që do bëj në Këshill Ministra do kalojë gjitha procedurat, nesër do të bëhet universitet publik i pavarur. Pra automatikisht dhe çfarë është më problematike është që njësia e tretë që është universiteti privat ka vetëm një 3 fjali. Nuk dihet më çfarë do ndodh në universitetet private. A mos va ligji? Po vazhdoj të jetë ashtu siç është, nëse dëshiron të jetë. Nuk ka, dakor, e kuptoj. Po ka, sepse është një ligj i tërë ku diferencohet universiteti publik dhe privat. Dakor, e kuptoj, po ta mbaroj unë si e kam kuptuar, pastaj ju ma sqaroni. Marrë unë kohën time. Pra ideja është kjo. Universitetet e sotme publike do konkurrojnë, universitetet që janë private do kthehen universitete publike të pavarura, dhe do konkurrojnë edhe këto për fonde shtetërore, që mund të jetë edhe pjesë e grantit mësimdhënies. Patjetër kërkimi shkencor duhet
të ketë konkurencë, pa diskutim. Dhe universitetet private aktuale, ne nuk dim se që të bëjnë, po sikur gjithë universitetet private aktuale të shndrohen gjitha në këtë modelin e ri, pra kanë akses. Dhe ne këtë po themi që fondet publike do të shpërndahen në këtë formë. Kjo është forma e parë. Forma e dytë është tjetra. Studentëve ju garantohet kredia nga shteti. Shumë mirë. Tani, pse neve duhet garantojmë një kredi për disa student të cilët praktikisht kanë mundësi për momentin me tarifat aktuale që ta paguan. Ideja duket sikur do të rritën tarifat. Plus, këto kredi do të shkojnë nga shteti tek bankat, nga banka edhe tek privati, apo jo. Kështu që ja dhe një mënyrë tjetër e tërthort që parat që sot i merr universiteti publik, do të shkojnë tek pjesa e universiteteve publike të pavarura, siç do ta vazhdojmë. Faleminderit Andi Pinari, do ta vazhdojmë debatin pas një ndërprerje të shkurtër publicitare.